Ja ejuhel muzzemmil, qumil lejle illa qalila, nisfahu ew inqus minhu qalila. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار وبعد Falënderimi i takon Allahut Azza wa Jall. Atë e falënderojmë, prej tij ndihmë dhe falje kërkojmë. Salavatet ia dërgojna Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, familjes së tij, shokëve të tij dhe krejt muslimanëve që ndjekin rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. Allahu Azza wa Jall kur i përmendi njerëzit e dijes tha, innama yakhsha Allaha min ibadihi al-ulama. Vërtet njerëzit e dijes i kanë frikë Allahut Azza wa Jall. Ata që vërtet e njohin Allahun Azza wa Jall, e kanë frikë Allahun Azza wa Jall, kështu tha Allahu Azza wa Jall. Pra Allahu i Madhërishëm i bëri lavdata njerëzve të dijes. Gjithashtu, edhe Muhammedi sallallahu alaihi wasallam i bëri lavdata kur tha: "Men yuridillahu bihi khayran yufaqihu fi din." Kujt Allahu ia don të mirën, ia mëson, i jep dije, ia mëson fejen. Pra ky dini islam i ka dhonë shumë përparësi, shumë vlera, pozitë njerëzve të dijes. Dhe atyre që mirren me dije, që mirren me lexime, me studim dhe mësime. Na tregoi pejgamberi alayhi salatu wasallam një herë prej herave, një hadith që vjen prej Uqbën ibn Amirit, radiallahu anhu dhe hadithin e sjell Muslimi dhe vendet e tjera me versete të ndryshme është hadithi. I vërtetë. Tha pejgamberi alayhi salatu wasallam, Një ditë prej ditëve dul dhe i pa shokët e tij një numër i madh i shokëve që disa kishin bo hixhret prej Mekës e disa prej vendeve të tjera s'kishin shtëpia, por rrishin n'xhaminë e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Ato rrishin, ato banojshin kush bajke rahmet në kush m'ia dhon ai tru, mi pru diçka me ngronë ose me pi. Dol një ditë prej ditëve dhe i tha pejgamberi alaihi salatu wasallam atyre shokëve që ishin, i kanë thonë ehli sufa. Atyre që ishin n'xhami. Edhe i tha pejgamberi alaihi salam, a t'ju tregoj diçka. A ka nanjoni prej juve që don me shku deri te Buthan ose ila al-Aqiq, një dy vende mund jo shumë larg qendrës xhamisë të pejgamberit, shumë afër xhamisë. Po janë kanë një dy vende që u bajke një lloj pazari, një lloj tregtie e deveve, qështu u bajke një lloj tregtie që u shitshin u bleshin devet. Tha, çka ja merr menja juve ju shokët e mi? A dëshiron ndonjëri prej juve me shku deri te qaj vendi i tregjeve qato, Buthan ose Al-Aqiq, qato? Tha, edhe si të shkon, m'u kthy me dy deve në shpi. E për ato dy deve, as mos me hi n'bela me kërkan, as mos me bo ni shkëputje të lidhjeve farefisnore, krejt qetë thjesht me shku dhe me ardhë. A kishi pas qef qështu? Shokët e pejgamberit, alejhi salatu thanë, po i dërgumi i Zotit, qështu kena qef vëlla, po, se dy deve, bile a tha, dy deve të mëdhaja të majme. Ato kanë pas çmim dhe hala kanë çmim të lartë nëse është deve e madhe, e majme. Tha dy deve qasi. Ata ke sahabi që ishin aty në xhami, thanë, po i dërgumi i Zotit, qështu valla kena qef. E qysh m'ja bo? Tha pejgamberi se po t'ju tregoj po diçka që është henez ma e vlefshme tek Zoti, ka pozitë ma të madhe tek Zoti, se sa që shkon në treg edhe pas një behone, pas një problem i sjell dy deve në shpi. Cila është ajo tha? Kur çoheni në sabah, tha që kur t'ju del gjumi, në kohën e duhas, është përmend koha duhas, ban edhe në kohë tjera, tha kur shkoni, shkoni në xhami, ose ju që jeni, kur të jeni këtu, tha nisnja lexoni veç dy ajete. Lexoni. Jem tu folë për çka? Sa Allahu ja ka ngrit pozitën leximit, mësimit, studimit. Edhe i tha, lexoni tha, Ose mësoni përmendsh, ose veç lexoni dy ajete të Kur'anit. A e dini tha se qato dy ajete që ju po i lexoni, kanë vlerë ma shumë se dy deve të majme. U çuditën sahabët. Tha nëse ju e shtoni një ajet, i bani tre ajete, tha është si tri deve me pru. Veç me dalë deti, pa e lodhë kërkan, pa e stresu, pa hi n'armiqësi, veç me hi n'xhami, i lexon, sa ka vlerësu Allahu leximin tanë, që jem tu folë na për dijen. Tha po nëse katër ajete i lexon, ose i mëson përmendsh, o si katër deve me i pru prej vendit pazarit ku bohet tregu i deveve. Kështu po e vlerësoj, ose sa ma shumë që ti lexon ajete, aq barazohet me numrin e deveve. Një bafsh edhe 100 ajete vjen i lexon, i mëson, i studion, sa me pas ti vlerësohen tek Zoti, sa ti me i fitu 100 deve. Kështu pra Allahu Azza wa Jall përmes pejgamberit alayhi salatu na tregoi se sa vlerë ka leximi yt që mirresh me lexu dhe mësimin e fesë dinit islam. A po e vrejnë sa vlerë paska. Nëse ti e kap një libër e lexon, në atë libër je duke mësu dinin e Zotit, në ato është një ajet, një ren gjysë reni, Amo kaq shpërblimi, kaq vlerën e paska. Na tregoi me një vend tjetër, pejgamberi alayhi salatu wasallam në hadith që sjell Muslimi, që vjen prej Ebu Umam el-Bahiliut. Tha se një ditë prej ditëve e ndëgjova pejgamberin alayhi salatu wasallam duke thonë: "Iqra'u al-Quran, fa innahu yati yawm al-qiyamati shafi'an li ashabi." I tha shokëve të vet, o ju shokët e mi, lexoni Kur'an, lexoni, jem tu fol sa e vlerëson dini islam leximin tan. Dini, sa e vlerëson. I tha pejgamberi në këtë vend shokëve të vet, o ju shokët e mi, lexoni bre Kur'an, lexoni. Tha se leximi i Kur'anit që ti e ban, Kur'ani tashti ka me t'ardhë shefat, ndërmjetësues, për ty në ditën e gjykimit. Ti që mirresh me lexu atë Kur'an, ti që mirresh me studiu atë Kur'an, ti që mirresh me mësu atë din, ai Kur'an, tha pejgamberi, vjen shefat për ty në ditën e gjykimit. Tha pejgamberi, por mos e leni me kaq, lexone surën Al-Baqare, edhe surën Ali Imran, dy suret të para të Kur'anit, bile tha, nëse këtu i lexoni, krejt Teksti, hadithi çka po na nxit, po na nxit në lexim, po na nxit në marrje të dijes. E mos me nejt durlidhura, sytë mbyllur, kur mos me çeli libër, kur mos me hap at Kur'an me kqyr, me studiu, me mësu çka ka thonë Zoti, kur mos me hap ato hadithe pejgamberit, çka paska dosh pejgamberi me thonë, ose Allahu përmes pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Jo kështu. Ndërsa, tha qitu dy surën, El Bekare, Ali Imran, mos i leni tha pa i lexu. Lexoni te leximi po na nxit. Tha se nëse ju i lexoni, a di çka ndodh në ditën e gjykimit? Në ditën e gjykimit, tha pejgamberi në këtë hadith, tha në ditën e gjykimit ken me të ardhë si dy re, që është afru dielli në ditën e gjykimit, temperatura është rritë shumë, dielli është afru shumë afër, Edhe ato bohen si re, ato që ke lexu ti në këtë dunja. Për El Bekare Ali Imran, leximi sa paska dobi e pe vren, dhe vinë bohen si dy re, ose si dy hije, tha, ose vjen si një lloj zogu, që ai lloj zogu tash na që i shufmi, fluturojnë krejt bashkë, tufë janë. Edhe ajo qaq shumë janë nga ta ngatë, flatrat i prekin njëni me tjetën, sa që e bojnë hije, ka kalojnë. Tha këto dy sure, ose të bohen si dy re, ose dy hije, ose të bohen si kësi lloj zogji, që ta nalin ty temperaturën e diellit që vjen. Jo veç kaq tha, po lexone këtu tha se leximi i surës El-Bekare tha është bereqet. Me lanë leximin është humbje dështim. Me lexu tha, është edhe armë e fortë kundër sihirbazve, kështu na tha pejgamberi alejhi as-salatu wassalam. Pra po e vreni se sa e vlerësoi leximin pejgamberi sallallahu alejhi wasallam. Jo veç kaq, po ti që mirresh me lexim, se meqë është shumë e vlefshme leximi, dija, studimi është aq aq është me vlerë, mirë po edhe mos çuarja në vend e asaj çka e ke mësu është edhe rrezik. Sa është knena e mirë, por mos veprimi i saj, mos çuarja në vend është rrezik. So, tha pejgamberi alayhis salam. Një hadith që sjell Tirmidhiu dhe të tjerë. Dhe edhe Imam Tirmidhiu ka thonë është hasen edhe Shejhul Albani edhe të tjerë. Tha pejgamberi alayhi salatu wasalam. Men suila an ilmin alimah, thumma katamah, uljima yawm al-qiyamah bi lijamin min an-nar. A nëse ty Zoti ta ka mundësu, po studion, po mëson, ke arrit, ka ardh dije, elhamdulillah, por që vjen njoni të pyt, edhe ti e mshel gojën edhe nuk i përgjigjesh, a di çka t'i ban Allahu pse e ke mshef dijen, sa e vlerësoi dijen Zoti? Pse e ke mshef dijen, që ajo dije s'është veç për ty, por është për edhe për të tjerët, veç pse e ke mshel gojën tënde, e s'e ke thonë qatë dije, Allahu tha pejgamberi në ditën e gjykimit, ta vënon një fren, freni është i zjarrtë. Pse? Për shkak që dijen e shtrejt, dijen senin më të mirin. Nuk ja ke thonë njerëzve, kur ata të kenë pyt, Allahu ta vënon një fre të zjarrtë ditën e gjykimit. Ndërsa për këtë arsye, aq ka qenë e rëndësishme marrja e dijes dhe aq ka pos vlerë te të parët, një herë prej herave tregon nxënësi i tij El Muzenni, thotë nxënësi Imam Shafiut. Tha një herë prej herave na tha Imam Shafiu, një imam i madh i të parëve tonë që na kena e, referencë kena atë. Dhe thanë, Imam Shafiu tha, A e dini tha se si kam, si e ndi tha, çfarë shpresa, çfarë qejfi tha, kam une kur e ni një fjalë të re në çështje të dinit të dijes që s'e kam ditë. A e dini tha çfarë? Tha qejfi çka une kam është se kur të ni një diçka të re që s'e kam ditë ma herët, kam qejf çdo gjymtyrë të trupit tem me pos ka një vesh. Dora me pos një vesh, komba një vesh, syri një vesh, edhe goja edhe, edhe krejt trupi çdo gjymtyrë tha me pos ka një vesh. Pse i thanë kështu? Për shkak se aq po nin kënaqësi veshi jem. Kur po vjen diçka e re që po e nin fe që s'e kam ditë ma herët, aq po nin veshi kënaqësi e po kanë qejf krejt gjymtyrët e mia të trupit, të kënaqet qysh po kënaqet veshi. U çuditën nxënësat e tij. E i thanë o imam, A ka mundësi ti me na tregu se e qysh e kërkon tha ti dijen? Sa je interesu mas dijes me që kështu, paska ndjenja veshi jot, qysh e kërkon? A di si tha Imam Shafiu? Tha une, e kërkoj dijen, qysh e kërkon një nonë, e cila ka humbur një djalë që e ka të vetmin djalë. Dhe i kanë tregu asoj nonës që qët zonën dikun është djali, dikun e kemi pa. E ajo nona tha paramendone se si vrapon ajo nonë me gjetë këtë foshnjë këtë fmi, se e ka të vetmin jetim, s'ka as djalë tjetër, as çikë tjetër, më veç qato. E llogarit qashtu qysh ngan ajo, qysh nuk e kqyr a po lodhet a s'po lodhet, ajo ngan herë me një sokak, herë me një sokak, me gjetë fëmin e vet, qashtu tha unë e ngaj mas dijes. Si të marr vesh me një sokak, dikun qatje është një njeri i dijes, tha unë shkoj të ngoj te ai me ia marr diçka pi dijes. Nëse nin qyshin e qytetit, shtetit krejt, në shtet tjetër krejt, a e kanë, kështu tash për tash janë shtete n'veti. A i kanë herë atje të shku ka një njeri i dijes, herë me një shtet tjetër, për me shku me marr dije, kështu tha unë e kërkoj dijen. Nëse bëjmë krahasim këtë veprim të këtij imami të madh Imam Shafiut, llogarit nëse bëjmë krahasim me kohën tonë. O ju që me ngojt pas dijes, në kohën tonë, ju që na ngojmë pas dijes, po dija, po ngan mas neve, te komt na vjen, edhe pritojna veç edhe veshin, mjelë, veç me ndëgju qështu. Prituna me ndëgju Zoti na udhëzoftë ja Rabbel Alemin. Ndërsa, aq shumë Allahu Azza wa Jall i ka ngrit dijen dhe njerëzit e dijes, sa që dijetarët banë një krahasim me një të hadith pejgamberit alayhi salatu wasallam kur tha pejgamberi alayhi salam la tasubbu dik fa innahu yuqidhu lis-salah hadithi është është i vërtet e ka sjellë Ebu Davudi Ibn al-Qayyim ka thonë është i vërtet dhe të tjerë Ndërsa në këtë hadith, a di çka tha pejgamberi kur të kënon knusi, gjeli, kur të kënon mëngjes, mos e fyni, tha. Knusin mos e fyni. Pse? Tha për shkak se ai ju ngjall, ju çon juve për me fol sabahin. Këtë të mirë pe bajka, këtë, këtë dobi e paska zëri i knusit që po të çojka ty me fol sabahin, po bajka sebep m'u çu me fol ti sabahin. E pejgamberi tha, mos e fyni ato, thanë dijetarët. Nëse bëhet krahasim, pejgamberi tha knusin, gjelin mos e fy, veç pse po të çon për me fol sabahin, si është puna një njeriu një dijetari, që ai ta çon ty, e ta ngjall zemrën tënde, e ta kthjell dhe ta dhe ta drejton rrugën tënde, Por tek Zoti i Madhërishëm, si është puna për këta dijetarë, që janë trashëgimtarët e pejgamberëve, që kena përmend më herët, trashëgimtarët e pejgamberëve, na përknusin gjelin që të çon, veç sa me falë sabahin, po do ka me pas kujdes mos me fy, mos me thonë fjalë të keqe, po si ka ka puna atëherë thanë dijetarët, me dijetarët të cilët mirren që janë trashëgimtarë të pejgamberëve edhe që njerëzve ja mësojnë dinin. Ka tha Allah Azza wa Jall në Kur'an, "Wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allahi wa amila saliha." S'ka njeri ma të mirë, s'ka fjalë ma të mirë se ai i cili thret në rrugën e Zotit dhe ban vepra të mira. Për këtë arsye, dijetarët kanë qenë të kujdesshëm ndaj dijetarëve të tjerë. Edhe na kanë mësu neve se si duhet të jemi të kujdesshëm ndaj këtyre njerëzve të dijes, se Allahu shumë po i vlerësojka, pejgamberi shumë po i vlerësojka, pozitë ma në qiej paskan, pozitë madhe në ditë gjykimit, pozitë madhe edhe në xhenet atje, krejt këtu, thanë dijetarët kujdes prej tyne transmetohet se imam Ahmedi thot, luhumul ulemai mesmume. O ju njerëz, ky imam i madh, imam Ahmedi, nxënës imam Shafiu që përmena më herët, po një herë me një kand tjetër dhe mësues i tij. Ndërsa tha, o ju njerëz, gjaki, mishi i dijetarëve është i helmuar. Mishi i dijetarëve është i helmuar. Këtu imam Ahmedi dhe imam të tjerë na mësojnë se kujdes kur është puna me nderin, me nderin, me, me pozitën, me vlerën e dijetarit. Tha ky imam, gjaki apo mishi i dijetarëve është, është i helmuar. Men semmeha merid, veç, men shemmeha merid, veç kush e nuhat erën e mishit të dijetarëve, ka m'u smu. E kush e shijon atë, edhe do të vdes krejt. Pra veç kush e nuhat, nëse je me një rreth që po flitet për dijetar, edhe ti veç rrin qashtu, je ka e nuhat një tru, smunjen prite. E nëse ti ja nis pastaj, edhe flet, atëherë vdekjen prite. Kështu tha imam, e, imam Ahmedi. Ibn Asakiri, një prej të parëve, thot, Thot vërtet, thot luhumul ulemai mesmume. Vërtet, gjaki apo mishrat e dijetarëve janë, janë të helmuar. Wa adetullahi fi hetki estari muntakisihim ma'lume. Edhe dine, thot, se vërtet Allahu ka dhonë betim. Allahu ka dhonë betim se kush ja nguc atij dijetarët, kush ja nguc Allahut dijetarët, kush i nguc dijetarët, Allahu ka m'i poshtru, të këqijat në shesh ka m'ja qitë, edhe ata ka m'i poshtru, kështu tha Ibn Asakiri, për këtë arsye kujdes prej duave të njerëzve të dijes, nëse njeriu flet kundër tyre, Kujdes prej duave të tyre, pejgamberi na tregoi në hadithin që kam pas përmend Buhariut, që tha për njeriun e thjeshtë, tha pejgamberi sa wa in sa'alani la utiyanna wa la in sa'alani la u'idhanna. Tha pejgamberi për njerëzit e thjeshtë, muslimonin e thjeshtë, devotshëm, kur të më kërkoj i dho, kur të kërkon mbrojtje prej meje, për një prej një dikujna, ka me mbrojt për njeriun e thjeshtë. Thanë dijetarët, nëse është për njeriun e thjeshtë kështu, e si është gjendja për njeriun e dijes, ata që të cilët janë të dashurit e Allahut, ata të cilët janë trashëgimtarë të pejgamberëve, ata të cilët edhe melekët në qiej i dojnë dhe për ta luten edhe peshqit në deti për ta luten. Si është puna e tij me bo, ai me thonë, e Zoti qafën ja theftë atij që ka folë për mu, e Allah e aton në kështu kështu ja bo, si mendon është prandaj e papranuar duaja këtyre njerëzve të dijes, Prandaj të kujdesemi ndaj gjakut të njerëzve të dijes, të kujdesemi ndaj nderit të njerëzve të dijes, se Allahu i ka vlerësu, na duhet t'i vlerësojmë ata. Allahu i ka dashtë, na duhet t'i dojmë. Pejgamberi ka dashtë dhe i ka vlerësu edhe na i dojmë dhe i vlerësojmë. E lusmi Allahun azza wa jall prej njerëzve të dijes të na ban. E lusmi Allahun azza wa jall me njerëzit e dijes në xhenet të na takon. E lusmi Allahun azza wa jall muslimanëve kudo në botë janë Allahu të ndihmon. E neve me pejgamberin në xhenet të na takon. Walhamdulillahi rabbil alamin.